Përshëndetje Marvin, përshëndetje Artemisa. Doja t'ju falenderoja nëpërmjet kësaj video për eksperiencën e mrekullueshme që kemi patur bashkë në këto 6 javë. Faleminderit për çdo gjë të bukur që më keni dhuruar. Faleminderit për durimin që keni treguar personalisht me mua, edhe për gjitha përgjigjet që më keni dhënë. Më kanë ndihmuar shumë. Ky harmonizim kuantik numër 5, ky kurs ka qenë për mua kthesa në jetën time. Kanë kuptuar se sa e rëndësishme është të kthehemi në zemër. Të kthehesh në zemër do të thotë ta pranosh veten tënde me çfarë do lloj gjëje. Të mirë dhe pak më të mirë. Dhe është shumë e rëndësishme që ta vendosim veten në vend të parë. Unë e kisha harruar një gjë të tillë, prej kohësh kam vendosur të tjerët në vend të parë dhe kisha harruar veten time. Tani jo më edhe jam shumë e lumtur sepse kjo më ka bërë të ndihem mirë. Dhe sa herë që kisha ato simptomat e ankthit, sa herë që kisha shqetësime në trup, menjëherë i thoja vetes të dua fort, edhe me këto shqetësime që ke. Jam këtu për ty, nuk lejoj më që ti të qëndrosh vetëm, edhe nuk do të braktis më kurrë, dhe me të vërtet që janë metoda që funksionojnë, sepse menjëherë qetësohesha. Dikush që dëgjon për herë të parë thot çfarë po thua. Mirë, po është vërtet kështu. Është sikur i flet një fëmijë të vogël. Edhe fëmia e vogël kur dëgjon një zë të ëmbël, një zë të butë, fjalë të mira, menjëherë qetësohet. E njëjta gjë ndodh edhe me trupin ton. Përveç kësaj, doja t'ju falenderoja shumë sepse fal meditimit për intolerancën që keni bërë në javët më përpara, e kam praktikuar edhe kam filluar që të fus ushqime që më përpara nuk i fusja dot në dietën time. Kam filluar të ha glutenin, e bëj këtë jo çdo ditë, sepse trupi duhet mësuar, ka 4 vjet që nuk e fut në gojë, prandaj jam e kujdesshme në këtë. Kam filluar të ha frutat, edhe këtë i bëj dal nga dal, edhe jam e lumtur sepse e shikoj që simptomat që më jepni më përpara kanë filluar të zhduken, edhe për këtë nuk di si t'ju falenderoj, jam shumë mirënjohëse për këtë. Çfarë tjetër? Kam marrë mesazhe shumë të bukura në meditim, gjëra që duhet i bëj, edhe jam shumë e lumtur për këtë. Fal jusht, kam filluar përsëri të shkruaj. Më përpara shkruaja, por siç e thash, kur e lë veten pas dore, edhe kjo dhuratë venitet. Dhe tani që e kam kthyer të gjithë vëmendjen tek vetja ime, tek zemra ime, frymëzimi ka ardhur përsëri dhe kam nisur librin tim të parë. Dhe jam shumë e lumtur për këtë. E gjithë kjo fal punës mrekullueshme që keni bërë ju të dy me mua. Nuk di si t'ju falenderoj. Her pas here, normale që në këtë periudhë kthehen edhe në një shenjë ankthit, megjithatë tani nuk tremem më, dita menaxhoj shumë mirë dhe zhduken shumë shpejt. E kuptoj dhe e marr këtë si një mesazh që diçka brenda meje nuk po shkon, sikur energjitë e mia, çakrat e mia janë zhbalancuar pak, edhe menjëherë kthehem te meditimi. Atë e bëj çdo ditë, por kthehem te meditime specifike për ta ndihmuar veten dhe funksionon, është fantastike. Nuk e marr më sikur ata janë armiqtë e mi, sikur intoleranca ime është armiku im, apo sikur ankthi është armiku im, absolutisht. Janë miqtë e mi që më tregojnë se ku është balanci i trupit tim, i energjive të trupit tim. Dhe menjëherë marr masa për ta ndihmuar trupin tim. Dhe jam shumë e lumtur që arrit ta kuptoj tani se si mund ta ndihmoj. Intuita më drejton shumë lehtë edhe drejt asaj që ka nevojë trupi im. Nuk kam fjalë për t'ju thënë faleminderit. Faleminderit me gjithë zemër. Faleminderit edhe gjithë juve që morët pjesë në këtë kurs. Ishit fantastik, me përvojat tuaja më keni inkurajuar dhe ma keni mbushur zemrën plot. Ju dua pafund. Edhe ju them të gjithëve ju që dëgjoni këtë video, njerëz, kthehuni në zemrën tuaj, sepse aty do të gjeni shërimin, aty do të gjeni paqen, aty do të gjeni bollëkun.